Recep Tayyip Erdogan ka hartuar një plan ambicios që do të bëjë Turqinë një qendër tregtare, energjie dhe të dhënave midis lindjes dhe perëndimit, duke lehtësuar kërcënimet e sigurisë së vendit në kufirin e saj jugor. Ky planifikim synon të plotësojë imazhin e shekullit të Turqisë me një industri të zhvilluar të mbrojtjes që siguron vetmjaftueshmërinë e forcave të armatosura turke dhe të ardhurat nga eksportet, si dhe forcimin e rolit të Turqisë në krizat rajonale, por edhe si mbrojtëse dhe zëdhënëse e botës muslimane. Në vizjet e Erdoganit që qëndrohet në tre koridore, tashmë kanë hyrë në prioritetin e politikës së jashtme turke, aq më tepër kur udhëheqësi turk pa që nga vjeshta që koridori i madh i planifikuar që lidhi ndin përmes vendeve të Gjirit dhe Izraelin me Evropën, anashkalon Turqinë. Në të njëjtën kohë, Ankaraja kërkon me këto tre projekte të krijojë rrugë alternative nga lindja në Perëndim, e cila do të forcojë rëndësinë e saj strategjike dhe gjeopolitike, e cilën do të përpiqet ta kapitalizojë si në politikën e jashtme, ashtu edhe në ekonominë e saj. Vizita në ditët e kaluara e tre njerëzve të fuqishëm të Turqisë, ministri të jashtëm Hakan Fidan, ministri të mbrojtjes Yasar Güler dhe komandanti të MIT-s, drejtori i Organizatës Kombëtare të Inteligjencës së Turqisë, Ibrahim Kalin në Irak, da dritën jeshile për ndërtimin e korridorit që do të lidh portin Grand Fouth të Irakut në Gjirin Persik me Turqinë dhe më pas me Evropën. Koridori do të ketë një gjatësi prej 1200 kilometrash, me zhvillimin e një rrjeti rrugor dhe ekurudhor, si dhe një rrjet me fibra optike dhe sipas të dhënave të drejtanishme, do të kushtojë 17 miliard dollar. Ky projekt aspiron të jetë propozimi alternativ i fortë ndaj koridorit IMEC, i cili për shkak të luftës në Gaza po përballet me probleme, pasi presupozon normalizimin e plotë të marrëdhënieve Arabisë Saudite Izrael dhe njësër sfidash të tjera geopolitike. Megjithatë, një problem i madh për projektin është financimi i projekteve në të cilat do të përfshihen kryesisht kompani turke, por edhe krijimi i një mjedisi të sigurt në Irak. Turqia, megjithatë, përmes këtyre bisedimeve dhe me joshjen e këtij projekti madhështor, siguroi pëlqimin e vyer të Bagdadit për ta shpallur KPK-n, organizatë ilegale terroriste, duke i dhënë kështu lirin për operacionin madhor kundër PKK-s në Irakun e Veriut, të cilin e shpalli zoti Erdogan për fillimin e verës. Një bast i madh për Turqin është edhe koridori Zangezur, i cili mund të zbatohet vetëm pas normalizimit të marrëdhënieve Azerbajxhan-Armeni dhe do të lidh Azerbajxhanin me enklavën autonome të Azerbajxhanit të Nakhçivanit dhe më pas me Turqin. Ky projekt në thelb aspiron të lidh Turqin me botën turke të Azisë Qendrore, të jetë një rrugë alternative që lidh Azinë me Evropën. Në këtë mënyrë, Irani anashkalohet, megjithëse kërkohet që përdorimi i territorit armen me Bakun të bëhet pa kontrolle dhe detyra. Azerbajxhanasit kanë filluar tashmë ndërtimin e autostradave dhe të një linje ekurudhore për të lidhur me enklavën e Nakhçivanit, ndërsa në anën turke ka edhe një lidhje ekurudhore nga Çarshi në Nakhçivan, por Baku është në bisedime edhe me Iranin, në mënyrë që derisa të sigurohet pëlqimi i Armenisë, të ketë një rrugë alternative. Nëse do të zbatohet korridori i Zangezurit, atëherë ai do të mund të jetë pjesë e korridorit të mesëm që do të lidhë Evropën përmes Turqisë me Kinën, Azinë Qendrore, Detin Kaspik, si dhe Turqinë me Rusinë. Megjithatë, Ankaraja po i drejtohet gjithashtu urimit të madh të energjisë të Kaspikut Lindor, i cili deri më tani ka qenë i paarritshëm për perëndimin. Në marginat e forumit diplomatik të Antalias, pas takimit të zotit Erdogan me presidentin e Turkmenistanit, Serdar Berdi Muhamedov, ministri Turqi Energjis Alparslan Bayraktar në shkroi një marrëveshje paraprake bashkëpunimi me presidentin e kompanisë shtetërore të hidrokarbureve Turkmengaz, plani i madh ambicioz manifestohet në një epokë kërkimi nga Evropa për burime alternative të diversifikuara të energjisë që mund të shërbejnë duke hyrë në depozitat e mëdha të Turkmenistanit, diçka që sigurisht do të ruajë dhe forcojë rolin e Turqisë për sigurinë energjetike të Evropës. Turkmenistani i vogël dhe izoluar prej 6 milion banorësh ka depozita prej 27 trilion metra kub gaz natyror, siç deklaroi vet kryetari i Turkmengaz në Antalya, më i madhi në botë pas atyre të Rusisë, Iranit dhe Katarit. Kina deri më tani ka qenë blerësi i kryesori i gazit natyror turkmen, por depozitat që ka mjaftojnë për të ndarë sasi edhe në Perëndim. Vet Turkmenistani kërkon të gjejë klient në Perëndim për të reduktuar varësinë e tij nga Rusia dhe Kina, dhe kjo lehtëson ndjekjet e Turqisë. Gazi natyror i Turkmenistanit mund të transportohet në Turqi ose përmes një tubacioni në New York për në Azerbajxhan ose përmes tubacionit ekzistues në Iran, i cili nuk është zgjedhja e parë. Në ndërtesia TCP do transportoj gazin natyror turkmen në Azerbajxhan dhe prandaj përmes Tanar do të arrijë në kufirin e Turqisë me Greqinë dhe do të lidhet me gazsjellsin Di Adriatic Tap
që përfundon në Itali. Rusia dhe Azerbajxhani tashmë kanë rënë dakord të dyfishojnë kapacitetin e tanar nga 16 në 32 miliard metër kubik. Në korrik, Turkmenistani njoftoi se ishte i gatshëm të vazhdonte me partnerët në zbatimin e projektit të gazjellësit Trans-Caspik (TCP), një projekt që është kundërshtuar nga Rusia dhe Irani, të cilët si vendet më të fuqishme në mesin e 5 shteteve bregdetare të Kaspikut, së bashku me Turkmenistanin, Kazakistanin dhe Azerbajxhanin, janë të një rëndësie të veçantë. Ashgabat, megjithatë, duke i vendosur përtesur përpara duke deklaruar se konventa për statusi ligjor të detit Kaspik, e përfunduar në vitin 2018, ofron një bazë të mjaftueshme ligjore për ndërtimin e TCP-s. Gjatë periudhës së Bashkimit Sovjetik, gazi natyror me origjinë nga Turkmenistani u quajt gazi rus dhe transportohet nëpërmjet qendrës së Azisë Qendrore, tubacionit CAC, që kalon Uzbekistanin dhe Kazakistanin dhe përfundon në Rusi. Pas shpërbërjes së Bashkimit Sovjetik, Turkmenistani filloi një politik diversifikimi që bëri që faktor të tjerë të hynin në lojë. Këta tre korridor kryesor janë përfshirë tani në doktrinën e Turqisë për ndjekjen e autonomisë strategjike dhe forcimin e rolit të saj më të gjerë rajonal, por edhe sigurimin e mjeteve shtesë për të krijuar një marrëdhënie të veçantë a la carte me Evropën dhe Perëndimin. Planet sigurisht që kërkojnë financim të madh, janë të ndikuar nga kriza të hapura ndërkombëtare dhe nuk janë politikisht neutrale, pasi prishin ekuilibra duke prekur interesa strategjike të aleatëve të ngushtë të Erdogan, si Rusia dhe Irani. Marr nga Protothema.